por jam këtu sot edhe për të thënë që rëmitaria kriminale ati grupi keqbërësish, njësoj si historia e paharrueshme e Tigjes, nuk e hedh dot kurse si poshtë për pjekjen tonë të palëkundur, të pandalur, për ta shëndruar sistemin shëndetësor nga ngrehjena e rënuar ku e gjetëm dhe ku ju e përjetonit pjesa më me eksperiencë juaj, e përjetonit për ditë kur vinit këtu, në një sistem shërbimesh funksionale, për kundrazi, kjo që ndodh në këto momente na bën edhe më të vetëdijshëm për gjërat që duhen bërë akoma, por nëse ka një shembull kuptim plot të gjithë kësaj përpjekje, është kantieri i transformimit ndërmjetësor të QSUT-s në dekadën e fundit, një vatër rrezikshme infeksioni si ajo për cilën jemi mbledhur sot, apo me gjas larg qoftë në një tjetër e fshehur gjetë në gjithë këtë territor të madh, ku 3500 persona vinë këtu çdo mëngjes dhe shërbejnë këtu 24 orë, nuk mund dot të shihen me filtrin e erët të këtyre individve. Atje ku 10 vjet më parë kishim një kompleks spitalor që dergje si i smuri më i pashpresë Tiranës, që ishte vetë mishërimi i gjithë problemit madhor të rënimit shërbimit publik shëndetësor, ne kemi sot një qendër spitalore universitare funksionale, e cila ka pa diskutim ende një sër boshllëqesh për të mbushur dhe ka pa diskutim ende probleme të mëdha dhe të vogla për të zgjidhur. Por nuk është qëllimi im sot që të fokusohem tek ndërhyrja masive 10 vite të fundit për transformimin e kësaj qendre. Por ama kthimi i kokës pas në kohën kur aparaturat dhe pajisje mjekësore mungonin thuajse krejt, kur barnat nuk e mbërinin pragun e farmacisë që ishte katandisur në një magazin Bosch, kur ky spital ishte i pushtuar i gjithë nga një treg mallra shumice në të gjitha hapësirat mes godinave dhe mjediset e brëndshme dukeshin si ato stacionet e vjetra ku njerëzit prisin trenin mes Rrumujës, mes Pislloku, deri me bicikleta futeshin në për korridore. Na duhet ky kthim koke për të kuptuar se e gjithë puna kolosale e kësaj dekade, fal investimit dhe taksave të shqiptarëve për shëndetin e tyre, kërkon mbrapsht nga ju dhe nga askush tjetër përmes sa qendre një shërbim të denjë në çdo komponent të saj. Vetëm këtu janë investuar në totalin e vetë 100 milion euro në këto vite, dhe sot pagat tuaja janë shumë më të larta sa ishin, ndërsa kushtet e punës suaj janë pakrahasimisht më të mira. Sot ju keni një spital të ri qendror të smundjeve të brendshme, ndërtuar nga themelet me 345 shtretër, me një staf prej 612 mjekësh, infermierësh, teknikësh, koordinatorësh, me pajisje të reja për 14 shërbime klinike, si dhe shërbim urgjence polivalente, imazheri dhe mjekësin nukleare, së bashku me gjithë njësin moderne të rehabilitimit fizik. Në spitalin e ri kirurgjikal Frederik Shiroka, me 120 shtretër, 7 sala operatore, reanimacion të dedikuar, janë shërbyer 30.000 pacient dhe është zvogluar me 2 herë ditë qëndrimi. Instrumentet e reja, sterilizimi i tyre, veshjet një përdorimshe, sterilizimi i salës operacioni në fund çdo dite,
janë të tëra risi që i kanë urur ndjeshëm infekcion spitalore, e kanë bërë jetën tuaj profesionale shumë kuptim plot. Kanë shkurtuar kohën e operacioneve, kanë përmirësuar trajtimet kirurgjikale pa diskutim, dhe e kanë rritur numrin e ndërhyrjeve në 25.000 në vit. Spitali i ri pediatrik me një urgjencë të re pediatrike, me reanimacion pediatrik, me struktura sipas moshave, me blok operator, me tre salla, mjedise cilësore, para dhe postoperatore, ka ofruar 130.000 shërbime për pacientët e vegjël. Qendrën e konsultave ambulatore me kushtet optimale për pritjen dhe trajtimin sa më dinjitos pacientëve, me një sistem rezervimi online dhe telefonik për planifikimin, që lehtëson ndjeshëm aksesin në shërbimin ambulator, sot tani më e përdorin të gjithë dhe ja kanë parë edhe dobin. Spitalin e ri infektiv me kapacitet 118 shtretër, dy fish kapacitetet reanimacionit dhe shërbimit urgjent.